Bëjmë dot një gjë? Po. Një marrëveshje Për se bashkë? pas ta dashte me fut. Një marrëveshje bashkë? Hajde. Të switchun rolet tatin me Esterin, të lej aty dhe ne të ndërtojmë rolin bashkë Po, gjatë rrugës me marrëdhënien me Po, Yllin. S'ka problem. Thank you. Hiç mos tani. A pse sa e kuptueshme? Let's go. Hajde rasti basës është. Nga fillimi, këtij zotris, Yllit, i kom dalë në krah, sepse unë jam kundra çdo bullizimi dhe kundra Le, çdo mo, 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 toksiciteti. e di. Na, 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 jo, dëgjoni, Prit një minutë. dëgjoni Ah, se mirë, okay. Me ty kom bo muhabet që unë jam me parimin që në fillim. Prit, ja, prit s'mujm pa e ngu. Se është muhabet Me serioz, Elin, prit. me Elin pra në që thonë, do ta morën, do të dalun për ato çat ka bo ty. Apo kupto? Ta kom thonë. Edhe ti je i sigurt që dalë edhe unë për ato çat ka bo ty. Tani të më veni mu në dyshim besnikrin time ndaj karakterit tim janë radhë parë. A kupto? No, Edhe nuk është sidomos, edhe sido, no, no, fali sekond. Mënyra Edhe se si- Sidomos ndaj fenomeneve që i kena folë neve që në fillim që të thojsha lake, prit se ka fenomene më të mëdhoja se sa i fenomeni që ti do me luftu, që dolën pastaj më pase e pësut vetë. Jo, unë s'dolam në konkluzion Dolën se pësova në pa. vetë, se unë Dolën në pa, jo unë dolën në zgjodha, unë zgjodha plak. Lake, Mos e dolën ngatro. në pa. Të lutem, Po, bie mos shi. më le, se nuk i bëj ato Po pra, po jo, në nuk fjali. zgjodha. Në rregull, pra. Unë zgjodha, nuk e hongra unë, se unë s'kom hongër gjë. Dolën në pa, jo dolën në pa. Ama jo, u habite, e tha dolën pa, u habite, se Po, dhune niva. E hongrët vete, Jo, masi e po, provut ama vetë. gabaj, Dolën ashta ka në gabu. pa, masi që e provut vetë dolën në Që pa e ato pa. fenomene. Atëherë, mos më veni dyshim fare se unë jo me parimin që ta kom thonë që javën e parë kur kena bërë ato muhabete që as vetë se manin men kur u pyetëm. Tani, unë jo me parimin, një e para punës qytetari, e dyta punës energji pozitive, harmoni, pro natyrës, edhe jam menimin që kjo lojë ka sfidat, ka edhe nominimet e të gjitha. Duhet me qenë pa dyshim on top me ato lloj gjëra. Dhe të kom thonë që në fillim me notë 6 në fund. E kena bë këtë muhabet bashkë? Jo, nuk e Kur t'kom mendoj thonë? unë gjashtë fare. Në rregull. Unë jam Atëherë, këtu, mënyrat e mia, Pastaj loja ime ekzagjerohet pa pak. zgjidh gjonat me drejtësi. Jo, Me pastaj drejtësi, ekzagjeroj në edhe Gjithmonë e kom pas drejtësi, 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 Lage, unë drejtësi. gjithmonë e kom pas drejtësi, Lage. Një sekond. Dje, Drejtësi, kur kur të treqereku- thash të dyshoj unë ke ty, do të thotë që po, unë No, dyshoj no. ke ty Keni një gjithë sekond. drejtën e Kur botës unë me dyshu. them, kur ne themi që kur kujt dhe të shoh që ti flet, sorry man, është s'ka Ju këtu- keni gjithë drejtën e botës me dyshu. Po, jo. Mu më dhimbet. Nga veprimi realisht, jo, Mu më dhimbet. nga veprimi jo. Kur kjo e vun, më Nga dhimbet kur veprimi kjo jo. e vun. Po pse Sepse mos unë dhimbet? Më dhimbet kur ti e vun. Po, dhimbja do luftohet. plak. Jo, më dhimbet, jo se më dhimbet se në ju. Po ti ma valla, vonon se ju 30 s'jeni- vjet, ju nuk kam jeni qyr atje, viktima. unë them do raportosh ti, shiko, se ka dhe i gjë. Jo, thuj po apo jo dhe mbyllet gjoja. Edhe pastaj Jo, basta jetu i përmend shumë të mira që na i ke bo, ama mos harro që Po edhe mu s'ke ke pas ide. në krah. Absolutisht Po, ama nga Edhe mjerë ja tash, kom thonë edhe pe atij, ja kom egzageron, thonë edhe po, Elit. pe egzageron pak që të pjesë, se na nuk Po, e patëm edhe për me të Eli, kundërdy ty ose ja diçka. kam- ja Ama kam- e ja kam thënë ti e fytyrë komandant. jo, secilit, Jo, ky e Eli. ky e Ti e puni di sa vetëm vetëm direkte dyshim jam unë. se nuk tha as po, as jo, apo tash ta çiki art, na sa është gabimi Po, tregova e perceptimit tan. sinqert, unë tani, Jo. o, nuk kam o, valla. Jo, po apo jo, do unë po raportosh flas, dhe jo, vetë unë po flas pikën vështrimit tan, nuk po flas çka keni po, jo, unë e të parë që e ve vetën dyshim në aspektin që as po, as jo dhe atje. Edhe thash në rregull dhe kuptova, unë i di që je shumë besnik, edhe nuk qes asnjëherë në dyshim ose diçka klaro. se ç'thash e vrejta që ka ke on top për qëtë pjesë që e bo me bashkë basta. Se tash ti hinë e pe një fjale, dole që i Shi kom ca nejt gjëra gati këtij, kuptohen dhe dole pa i atje, thënë, dole Lali. këtu. E pra, Gabove. kësaj- Kjo është pra ide. Jo, Duhet nuk me kuptohen kuptu pa i gjonat thënë edhe tu pa ka i thënë. konferm. Unë jam mësu po apo jo, nuk jam mësu Në kuptimin ndoshta, e po sepse, e të po mirë. patjetër. Unë nuk e mohaj kush është Ska, basta. po, Unë e apo jo? Basta më Ka. ka nejtë në kohën ofër. Në kuptimin e të mirave që bën karshi Po, njëri tjetrit, po. sa gjëra kuptohen, edhe pa i thënë unë. Jo, gjërat ndihen, Po dihen dhe ndjehen, kuptohen. se po, me po, kuptu, karshi. kupto deri këtu. Lake, ju keni të gjithë drejtën e botës me dyshu të unë, po Jo, unë jo, gjithmonë nuk- Po kom jo, tregu basta, Jo, ti pe ve ti, vetën ti dyshim. mënyra sjelljes tate, Po. Unë e lën me ndjej që dyshu. ti je në të mirë, të Absolut. kësaj Po të gjëje. ishte, ne nuk do ishim këtu. Po, Absolutisht që po. Këtë po thosha, Aty që as- unë e as ndjej mos ta kur veni dikush dyshim. ma ka me të keq. Edhe dje, kur gjithë thoshin, Jo po ai, jo po Delan Veli apo edhe nuk ka qenë aty. Unë përmena edhe Frederikun aty dje. Që rrezikon hajde. me dalë. Apo Po, kupton? Unë mundohem me qenë shumë konkret. Po pra, po. Edhe shumë realist, se unë s'ja fal Menaxhimi- edhe loja që i kom bo atyne. Por kur më erdhi me knuaj serenatën e të gjitha, ja kom bo me di aty në prime që është e njëjta lojë, gurët e shallë që keni lëviz ju siç ja keni bo yllit. Po. Se unë i dal mbrojtje fenomeneve dhe pa baraz dhe Qa i pa keni bo drejtësive. yllit? Ato që Jo, ja kam ne, bo yllit. që the si ja keni Sa bo. Ja, Ne. po them e thash në prime, vlla, e Aty keni në ju gjuhë, ka thonë, po. që është i njëjti gur Po. shau që kom lëviz si që keni bo juve yllit, kom lujt me lojën tuj, Po. si që keni bo yllit. Edhe kom dalë aty, kom fol aty në të gjithë dhe thash nigjoni këtu i sekond se unë jam robi avancuar edhe kom miq edhe shok që janë pjesë të komunitetit dhe ju lutem ofendime nuk du për ato lloj gjonash. Keni mendimet e juaja, jo po ti ke frikë limin, jo po ti i thash limi ka qenë politikisht korrekt sepse ka thënë mendoj se. Po. Edhe mua. Se më unë ka i thënë. vere që të gjitha Ke që frikë janë, të, unë ke maj frikë atë. shënime, unë maj shënime. Unë them për mendimin tim. Prandaj pra po them për mendimin tim. Tani, mas mos e veni në dyshim që unë hedh poshtë gjonat që neve na bashkojmë të gjithë bashkë, se Jo, unë e kam dhe. një që në fillim energjinë, edhe që në fillim i kena bisedu aty dhe unë kam qenë shumë i sinqert edhe shumë i saktë. Tani, janë ca gjona që, si që thot Eli, edhe pa u diskutu, kuptohen. Unë, deri tani, pa u diskutu, i kom lënë me u kuptu ca gjona. Sepse unë nuk kom qef me i diskutu tani, ato gjonat që kuptohen, që në nuhatje, edhe me i nuhat, edhe me i pa, edhe me i një gjuhë. Unë nuk kom bo kur muhabete. Është energjia gjithçka. Unë nuk kom bo kur muhabete, as me morë tjerët veç, as me bo ashtu, kur, edhe kur kom pas morë album veç unë këtu, që shifshin gjithë, jo po se jetu e boti albën duke, duke bo lojë Po, me unë albën, kam thonë. i kom thonë Albës, Alba vetëm ty s'tu i kthente. kom thonë na po Dhe s'mu- kjo ishte dyshim. Edhe mua kur vinte më kërkonte një mendim. Edhe për thoshe, ty kam dhe dyshu. ti, Dhe Unë, Eriku, Albës, po i jo, kom vinte më marr- e kërkonte kom marr vetë veç, i kom mendim, Po, unë edhe unë jam edhe mu më ka qytetare. kërku mendim, Jam po s'ja kam qytetare dhënë, dhe do ta sepse jap, njeriu të e ndihmon duke i majt Më një falni, qëndrim, ata- jo ata marrë 25. Jo, I herë e afron, i herë e largon. Ata marrë Okej, tash. Nuk është punë largimi Nuk apo është karakter. Është punë logjike. E kom që kur marrë njeriu vesh kërkon vetëm dy ndihmë, raste. Në për të folur, neve jemi a qytetar. Po, po sa kur ai t'ja vdej njeri, përgjigjen. kur ai njeri Po jo, ka tregu derën, Po, po nuk 20 më herë. manipulon mua. E kom marrë veç, Jo, e kom marrë veç vetëm ajo dy ka pas raste. Eli, mënyra që Eli më fal. Unë Jo jam për të unë jam me drejtën. manipuluar. Eli, unë jam me drejtën. E kom marrë veç vetëm dy raste. Një herë aty që fillun ato pastaj luftën komplet me të madhe që më panë, e kom marrë veç që kom thonë, a mendon se sepse e ke tepru me akuzën që i ke bë Anduelit që të ka parë nga mrapa, më the tash që të ka po. A mendon se je me drejtë, se unë jam burrë i martu, mund ma bëjnë në njëna të më kaloj këtu komplet lisho, unë e kam mendjen diku tjetër, Po. unë të meditu edhe mund të më akuzoj mu. A je e sigurt që do Po. me hap këtë lojën kështu? Jo, them, shumë e sigurt tha që ma ka bërë atë lloj gjëje. Je 100% e sigurt? Po. Atëherë vazhdo. Po mos harroj thash që me u hap kjo lloj loje është shumë keq. Është e rrezikshme. Okej, i kom dal mbrojtje, jo atit, po i kom dal mbrojtje fenomenit të cilit mund t'i hapte rrugë çdo femër në këtë shtëpi, që të bota akuzat të tilla ndaj te, ndaj me, ndaj këtij, ndaj atij, ndaj atij. Okej? I Po, kom po hap ti ishe me luftë, femër. I kom hap luftë, i ke hap rrugën që të bote ajo akuza, në të vërtetë, në Jo, qoftë se ti je femër, jo, nuk jo. mund dalësh mu të Jo, jo, maqisësh jo. këtu, prapanicën edhe jo plako, nuk isha me femër. No. kuptohet kur është Isha pa me dashje dhe drejtën, plako. kujtohet që është enkas. Edhe aty kur ishim te lajthia, te Kjo sfida gjë. lajthiave që u acaruat juve aty, aty veç aty isha më ka thonë mua Alba. Po nihem shumë keq tha se nuk e di nga që bërtita. I thash, a nihesh keq nga fjalët që i ke thonë? Jo tha fare si bi pishman, po vetëm nihem keq nga bërtita. Atëherë, për mendimin tim, është më e drejtë me kërku falje për ato bërtitmet, për ato gjona, edhe mos kërko falje për fjalët që ke thonë se ti e ti, po kupton? Ke mendimin Kaq, tat. Ti ke mendimin tat. O plako, unë e respektoj integritetin e tjetrit vëlla, qoftë i mirë, qoftë i keq. Po mërdaku, deri në momentin që nuk të atakon Po, ty. po. Kur të atakon ty, se respekton integritetin. Jo. Ka i gjë këtu. Nuk mund të jesh spektator me të gjithë. Po, no. jo, ashtu është. Kur unë bëj sherr me atë, e kupton, dhe ti je spektator, sigurisht je je pa Ose analizën më saktë tate. mos më cilin- impono. Në No, cilin të ka shembull- ataku ty. Të atakojnë dhe të imponojnë. Të ka ataku apo jo? Është mundu më dha, edhe Drejt ka thonë, për drejt. më plako. Jo, më plako, jo. Mua Atëherë po, jo, çka mua kjeti? po. Pse, mu më ka ataku Mua më ka drejt për ataku, prit, e, ran, do ta shtoj ke pjesa atakut. Dhe unë e kam E ndihmu, atakimit? Fajin tu tash Më ka ataku dhe që ka imponu. bërtit. ti jep Për mendim shembull, Që dikush. këtu i ke bërtit. që ti po jep Kur i thash mendim. më që i ke bërtit. Jo, jo, Kush që ka bërtit Albës? Po vllai Ti më the një gjë, jo, jo. Ditët e Jo, lajthia. ma është Ajo, reagimi. domethënë, Ti më ajo- the respektoj Forma reagimi. integritetin e tjetrit. Absolutisht. Kur i tjetri të atakoj ty, atëherë do të shohim sa e respekton ti integritetin e tjerit. Po. Sepse Alda nuk Alba Jo, më, nuk edhe për më atakon. tepër nuk kur e të keni pa, nuk e atakon, keni pa më fal juve. base, kur atakon dhe të imponon mendimin, ti të mendosin mua, do të thonë falni, janë dy po, gjëra a nuk, që nuk ë, shkojnë me njëra tjetrën, se të detyron që ti mos mendosh ashtu siç do ti. Falni, a Po keni të pa mu ju detyron. këtu inekzistent ndaj, e, për shembull kur më kanë ataku mua, çfarë është puna? Jo, ti e the pra, unë the e respektoj unë integritetin. Do me thënë, neve nuk e respekt, unë nuk e respektoj. Unë nuk du me ofendu, o vlla, apo kupton? Jo, me ofendu kur tjetri të ofendon, respektoj një mendimin gjë, e tjetrit. një gjë. Kur është i gabum, mundohem me Nuk thonë të që ke gabim. respekton, kur të Shiko, ofendon. shiko, kur tjetri shpif Është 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 e rëndë. në sy të 6 milion, Po. 7 milion shqiptarëve, kudo që janë 10 milion, aq sa Po. As jo mundohen me a me Një a sekond, një sekond. Shpifja, e kupton, është shpifje. Ndoshta është edhe që s'kemi Dhe pa është e basta rëndë. për shembull Është e njerëz. rëndë, E rëndë, ata sepse njerëz që në bazë të shohin, shpifjes nuk të janë vrarë njohin të njerëz. gjithë. Janë Nuk të vrarë, njohin. ka A, unë po, vdekur njerëz. po. Janë Po, tash vrarë tjerë njerëz kanë mujt kur mos ka me pa, shpifur kupton, edhe dika, mujnë me dikush gjykuar tjerë. dhe ka marrë të mirë qenë Prandaj, atë shpifje. unë këtu jam me Jo, këtë mos kartë. Shpifja është është shumë e rrezikshme. Unë me këtë kartë jam. Është shumë. Mbaroj Sepse muhabetin. ti mund ta mund ta bësh diskutuam, shpifjen. Qa? Se na hime për një muhabet, Jo. dulim të një muhabet. Jo, jo, s'po dalim janë të gjitha që kanë lidhje me njëra tjetrën. Shpifja arrin deri aty sa kur in, keq interpretohet në atë mënyrë dhe e bën të besueshme ke tjetri dhe vriten njerëz kur shpifen. Unë e kam këtu, Eli, Është kështu. jam shumë dakord. E, pra. E, Këtu nuk Eli, vriten, a këtu është nuk diell duhet që të vjen? vriten tani. Eli. Unë jam Diella, këta, që ju t'je keni larg? të gjithë drejtën e botës për dyshu. Ua. Po unë kurrë se si nuk i kam shkel. Jo, jo, parimet edhe unë nuk as- dyshoj deri moment, shiko, unë jam naiv. Unë kur të kurse pyes po si- apo jo, më thu po, mund ke gjithë jetën Por me mos vete. harroni- Kur më thu po, Nuk je edhe naiv, kur po je më i thua, drejtë. jo, jo, naiv në kuptimin, E. këtu në lojë, e kupton se në jetë i zgjedh vetë njerëzit. Këtu na ka ra me jetu me njërin. E me mua të kish ra me pas shoqërinë për shembull me bastën ose diçka. Po, 100%. Po tjetër. Po pranej, me kuptoj jemi. Shoqëria ja vlen. Po, shoqëria është gjithmonë Po. në bazë të zgjedhjeve, nuk është shoq, shokun e zgjedh. A ke me bo shfaqjen? Atë që të tash, bjen, apo? po pra, po pres Andrea, dali nga Plevica, kryefermier. Po jo, pra, i Jo, thash doli Big Andrea Mamës. me ca rroba i Për guandej. shembull, Po, jeta kur jashtë vish, është do më t'i them. ndryshe se vazhdo gjithë secili qytetar. Për shembull, shoqëni, deli për një kafe, një diçka, po kupton? Po pra, Po të kuptoj. po të zgjedh, e kupton. Varet se Jashtë për shtatë të që zgjedh. person për E shembull me zgjedh. hangër një darkë ose një drekë. Edhe këtu ke mundësi me zgjedh, se ke alternativa, ke Normal. ç'a të dush. Normal. Nuk ka ndonjë problem. Po, Varet ajo pjesa nga është persona. confirm. Po apo jo, Po si me lagë s'ka S'ka, problem. ne po, jemi, me- me- mos me se zgjedh ndoshta për më mrena, më mbase. E kupton, mu këto gjona nuk më pëlqejnë. Si s'pas ka problem edhe me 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 zgjedhë mos me zgjedhë të mrena se të vija gaj me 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 një Po. sfidë aty në prime Po, po, plaku si që qare, thot pa e Se ky. ka Hiqe kuptuar Elin, këtë që thot, çdo apo gjë ma varet Elin, nga a kupton, gai, a, është- si e bje pastaj? Nuk është lojtar. Po për këto gjëra po pra, të pra ne shumë e botë, ka, se pra e ne artë, është se ta afrimiteti Është duhet duhet pa. delirant, është fantazon. Jo, s'duhet pa afrimiteti për Binda- mendimin tim, fare. E ka veshin mrapsh. Për mendimin tim do shohësh ça ecën përpara, ça të intereson, ça i intereson të gjithëve. Pikërisht pra. Që ti të veprosh mirë në gjykimin e përgjithshëm. Por gjykimin E e kupton? përgjithshëm, pra. Se ka Ajo dhe është e kamikaz. E kupton? Që Bjeri ti bim. i vrasin veten. po, normal. E pra. Për të mirën që si mendojnë. Ka e edhe nga kupton? ata që bëjnë harakiri. Po pra po. Pastaj. Njësoj si kamikazë në harakiri. Harakiri, kamikazët. harakuri. Harakiri është Harakiri është ai që i fut vetes në fund mbasi ka bërë y, y, shumë gjëra nder. për nder të vetes. Po janë shumë do të kesh shumë logjik të Po, do. y, janë të nderuar ata në atë drejtim se ka bërë aq gjëra të këqija dhe aq ashtu sa f- ai Jo, në vetë të njëjta. flijohet që nuk Jo, të është ndonjë njëjta, gjë në shumë kanal. E bukur do ishte të kishim Luigi. edukuese, po duhet të kesh një logjik on top. Mund të kemi prani shpirtër. Po, mo. Jo, një më ka imran se u mërdhiva. Ose pe marrë një diçka. me Rrezat i kemi afër. Darkë e dalë. Janë prish ato gjethet. Do të kësaj. Gjino. Po jo të gjitha, më shi sot shneqme. Jo, ato lart. Në të lënë. Lart po, se dielli. S'ka cigare? Pa një? Do marrë pak i lekë këtu. Nuk është shumë ftohtë. Po. Visha dhe me zotina gjatë, është ftohtë. Çoka me la, po më çaka pak i lekë, do më po. Prap ti. Çok dhe zë. Po ço i kom nxjerr gjitha. Po Eli do më pastrosh i çika tek kapela. Po. Ma jep edhe. I keni tekstet? Po.